Që juve do votoni për Hanin, kjo nuk ka diskutim se derse keni ardhë që andej, deri këtu. Dhe pse keni pas orë të lirë nga mësimi, se disa për jushe kanë mazdite, disa tjerë si janë më në shkollë. Po derse keni ardhë deri këtu, do me thoni juve keni ndamë që votoni për Hanin. Po unë nuk ju, unë këtë nuk e konsideroj, nuk e konsideroj një gjë të mjaftueshme për atë që po ju kërkoj. Ajo që përkërkoj është ju të merrni shumë më tepër vota se sa votën e familjes tuaj për Hanin. Që ju të angazhoni shumë më tepër të tjerë që të vinë votojnë për Hanin. Kjo është shumë e rëndësishme. Se shumë nga ju, si ky gjati këtu për shembull që ka ardhur edhe shumë e qartë pse ka ardhur këtu. Ka ardhur sepse ka i shoqë këtu që e ka sjell. Edhe për Hanin do votoj se shoqja vet voton për Hanin, po ky mendon që votash kot, që s'ja vlen. Mi po, kjo është kaq e pavërtetë sa ju nuk e keni idenë. Sepse po mos ishte vota, këtu do ishin akoma derat, dosat, dhe ato bualicat që hanin mes plerave. Dhe ajo pamje ferri. Po mos ishte vota, këtu s'do ishim duke mbjell pem, po do ishim duke bërtit, duke sha, edhe duke ndot akustikisht mjedisin me atë politikën e sherrit dhe të konfliktit. Dhe mund t'i numëroj sa shumë gjëra tjera zdo ishin kështu si që janë, po mos ishte vota. Se po të mos javlen të vota, atere zdo kishte ndryshim. Ndryshimi vjen sepse është vota, e cila përcakton se kë marim në punë për interesat e përbashkët. Dhe nuk besoj se është e njëta gjë se merr në punë për interesat e Durrësit Hanin apo merr në punë atë tjetrin, i cili mund të jetë djalë i mirë. Unë s'kam asnjë problem me këtë, po unë e parë një herë jam i martuar, e dyta nuk kam motër për të martuar, e treta nuk jam këtu për të bërë krushi me djalin e mirë, se djali i mirë për vetën e vetë. Nuk i hy fare kësaj. Këtu çështja s'është sa djali i mirë je, apo sa djali i keq je. Fare. Këtu çështja është, a ma bën punën, a s'ma bën punën. Dhe siç nuk është çështja a është djali i mirë, a s'është djali i mirë, dhe si që është qështja ma bënë, as ma bënë punën, është edhe s'ka rëndësi fare, kush është i majtë, kush është i djallë, fare. Për të pastruar, duhen pastrus. Për të lëvizur nga këtu dhe i Durrës, duhen shoferë. Dhe për gjitha punët duhen ata që din ta bëjnë punën më mirë. Ti nuk merr një nuk merr në timon një të majt që s'ka patent, me që shoferi i vërtet është i djath. Ti shkon me atë që është shoferi i vërtet. Ti s'merr për të pastru një të djath që i ka duart e thara dhe që nuk i bën përshtypje fare pislloku, por merë një të majtë që ka të regu që ditë pastroj gjithmonë. Dhe në fund fare të ditës për kryetare në bashkisë Durrësit, ti s'meri burë, meri gru. Kur ke një zgjedhje midis një gruaje dhe një burri, si mund të shkosh ke burri, unë se kuptoj dot. Sepse në këtë rast kryetarja e bashkisë është aty dhe është e provuar. Durrësi sot është një nga qytetet më të pasur të Shqipërisë.
Gjë që nuk ishte e vërtet dhe i Kurani mori detyrën. Nuk ishte. Durrësi sot ka një kryetar bashkie që di shumë mirë çfarë bën, që flet pak, punon shumë, nuk merret me politikë gjithë ditën, nuk është kukull e askujt, dhe tani ta marrësh në konsiderat se mund votosh për dikë, që sa do të çuni mirë tjetë, minimumi ka i problem, minimumi ka i problem, nuk është mirë që i vën dispozicion fytyrën, emrin, reputacionin, traditën e familjes vetë, zorës qore. E, që për ata që nuk e din, se me që unë hoqja apendicitin mësova që në Shqip quhet zora qore, është një zorë qore në trupin e Shqipërisë, një zorë me dy koka, ose me vrima ku futesh nga njëri e del ke tjetri. Durrësi ka Demokrat është një qytet që e ka pas tradit qysh në kryetherës që të pozicionohet në anën e Lëvizjes Demokratike, pastaj të asaj që lindi nga Lëvizja Demokratike, etj. Etj. Tani unë Demokratët e Durrësit që janë qytetarë, në sensin që janë njërës që si janë fanatik, nuk janë njërës që djegin e që shkatrojnë, nuk janë njërës që shërosen, por si kanë bindet e vetat fort, ajo them po mirë, si do shkoni ju atë dite në votim? E dini ju që në fletë e votimit, keni like floririn, si do shkoni ju? Se mirë hajde, unë nuk e kuptoj, fare, se si mund t'jesh akoma me non gratën, unë këtë se kuptoj, po them që ju vjen keq, thonë, në më mirë se tashi bacë, i kakë dreza, po mbetet baca, edhe po shkojmë ke bacë, po s'ke asë bacën aty, ke like floririn, flet votimit. Dhe për çfarë do t'a votosh? Do votosh që Durrësit kthehet, bashkia Durrësit kthehet nga një bashki që është aty për punë, që është aty për të vënë në jetë projektet që bëjmë së bashku, që është aty për të ndërtuar një të ardhme së bashku me mbështetjen e përditshme të qeverisë dhe time personalisht se jam deputeti Durrësit, në një bashki që kthehet në një kështjell për të marrë peng punët, edhe për të fillu nga politika dhe nga lufta me qeverinë Tiranë. Për çfarë ju duhet ju kjo? Për çfarë ju duhet jo? Kujt i duhet jo? Kjo nuk i duhet askujt, kjo nuk i duhet asnjë demokratit vetëm. Fare. Asnjë qytetari të Durrësit, qoftë që jeton tek piazza, qoftë që jeton te Durrësi i Ri ose ish Kshneta, nuk i duhet fare. Ne jemi në një proces që po bëjmë punë të mëdha.